A i një vetë, o ki blene farë maqine me ti një? Me KI kajtë. Ja? Me KI. Inteligencë artificiale. Ajo ti një? Ti nuk lodhesh? Unë nuk lodhesh. Okej. Idris Morina nga Gjakova, apo jo? Po, unë jam nga Gjakova, quhem Idris Morina, jam që 34 vite në regionin e kufijet me Zvicrën, domethënë Raifelden, edhe jam kam fillu domethënë si imobiliar, ose si thirrët gjermanisht imobilën Kaufman. Pastaj kam vazhdu me studime në Freiburg. Ja ki nisë me ndërtim të me punu prapa me studime? Po, bravo ashtu kam fillu. Interesant. Shkoj dunjoja nisë me studime, pastaj, pra të kundërtën. E pastaj Okej. në Freiburg i kam kryer domethënë biznesin në fakultetin ekonomik, edhe të biznesit, financave. Kam qenë edhe një kohë banker, kurse tash jam kthy në gastronomi. Në gastronomi. Pra, për gastronomi, po jo them unë që Villa Martino në Bad Sakingen edhe në Valsut. Janë dy restorantet e Idris Morinës që realisht unë nuk e kam ditur marash. Unë kam shku shpesh me familje me ongër drejt të Villa Martino, po kur e kam pa që është Villa Martino, kam thonë në italian du ta ketë, se kam ditë që është shqiptar. E di edhe ma ki këshillum, ta kam këshillu, sinqerisht. Shumë veni mirë. Sinqerisht po, edhe se kam ditë fare në botë që se edhe djemët e Idrisit me i pa janë bjonda, është simpatike, u dukshin se realisht në shqiptar duk në prej aeroplanit të vëlla. Ata se dukshin, ishin tamam kështu djem të pashëm, të bukur, turët.